Ose Covid-1 dhe do të na njohë me situatën atjerë. Jon, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Në situata në spitalin Covid-1 është i qëndrueshme, e stabilizuar dhe me rënje të shtrimeve. E themi këtë pasi të paktën ka që prej datës 15 shtator, kohë kur rastet nga Tirana filluan të referohen në spitalin Covid-2 në sanatorium, çka do të thotë se në këtë spital vijnë më pak urgjenca, një mesatare ditore shkon nga 2 në 3 raste në ditë, ndërkohë që numri i daljeve nga spitali është më i madh se sa 2 apo 3 raste. Kërkoj ndjes sepse sapo ka filluar shiu. Atëherë, sa i përket situatës në terapinë intensive në këtë spital, ne nuk kemi informacion. Informacioni vetëm që disponojmë me burime të brendshme është në spitalin e sanatoriumit, ku gjendja është e tillë, janë 9 në terapi intensive, 4 në intubim dhe në të gjithë spitalin llogariten rreth 90 të shtruar. Pra kemi rënë nga 210 shtrime që ndodheshin në këtë spital të shtruar diku nga fillimi muaj gusht në vetëm 90 shtrime. Dhe në spitalin infektiv, numri shtrimeve është edhe më i vogël, kjo për shkak se ka më pak urgjenca se sa dalje nga spitali. Nga informacionet e fundit, na llogariten në spitalin e sanatoriumit ka vetëm 2 urgjenca gjatë ditës së sotme, ndërkohë që gjatë ditës së djeshme ka patur 9 urgjenca, 2 gjatë paradites dhe 7 në orët e pasdites. Ajo që kemi mësuar është se të paktën në harkun e një jave në spitalin e sanatoriumit nuk ka patur shtrime në mosha të reja. I vetmi rast nën 40 vjeç ka qenë gjatë ditës së djeshme, i cili është paraqitur në orët e pasdites me komplikacione të rënduara shëndetësore. Të gjitha rastet e tjera kanë qenë mbi moshën 50 vjeç dhe shumica, pra mbi 80% e rasteve të shtruar në sanatorium janë të moshës mbi 60 vjeçare. Pra nuk kemi më prekje në formë të rënduar të personave në moshë të re. Por këtë ne mund ta themi vetëm për rastet që paraqiten në spital, sepse 90% e rasteve të diagnostikuara me Covid, sipas mjekëve ekspert, marrin trajtim në shtëpi. Dhe pikërisht të gjitha rastet e paraqitura në 24 orët e fundit në sanatorium kanë qenë të formës së rënduar shëndetësore, që do të thotë se me njëherë pas mbritjes në spital kanë përfunduar në terapi intensive me 2 ose më shumë burime oksigjeni. Mjekët e spitalit të sanatoriumit ngrënë alarmin se vazhdon kurimi në shtëpi edhe për format e rënda shëndetësore dhe në pamundësi për të oksigjenuar sa dhe si duhet në kushtet e shtëpisë, rastet përfundojnë me mos oksigjenim dhe përjedhojnë me dëmtim të mushkërisë deri në masën 50% ose më shumë në momentin kur mbrim në spital. Pra ky mbetet problemi më kryesor për momentin, vetë kurimi në shtëpi dhe për më tepër vetë trajtimi me oksigjenoterapi edhe për rastet e rënda. Gjatë ditës së djeshme ne intervistuam edhe familjar të pacientëve, por edhe më herët dhe kemi mësuar për tyre se ekziston një lloj paniku, një lloj frike e përhapur për sa i përket trajtimin spitalor dhe përrjedhoi pacientët po trajtohen në shtëpi dhe vazhdojnë të trajtohen në shtëpi edhe pasi gjendja e tyre shëndetësore rëndohet dhe mbrin në spital vetëm kur janë në fund të jetës, çka e bën gati të pamundur trajtimin spitalor për t'i shpëtuar atyre jetën. Pra është një problem që duhet marrë zgjidhje dhe duhet të përcaktoj vetë Ministria e Shëndetësisë një protokoll bazë se deri në çpik një pacient mund të vetë trajtohet në kushtet e shtëpisë. Kjo është pak a shumë situata, nuk e di nëse ke ndonjë pyetje. Jo, nuk kam, ishte shumë i qartë si gjithmonë. Faleminderit Erion për gjitha informacionet që përsodhët në studio. Shuhet në moshë